Куда челякот Емри и Мевляни? Па дискотен че ка жорм, на штипю на роз. Е ни и та дже ка ндолдр за фунве. Мевляни ка бър ни реагим на рите социале, на лиде ме Емри на ти, та целен, па е пардори на пар интервиста. Субскрайб чанелен шибе, че те информухене ме лайме ка шоу бизе. Кьо ш постими и плоти Мевляни. Na qovë se edhe një herë të vetme emri im të përdorë në për intervista, duke kërkuar të mëllë mua dhe vlerat e mija, në qëllim për të ngritur ose shfaqesuar vetën e tyre, qoftë edhe për qëllime përfitimesh të hedhin balë për mua, ju beto që s'do kursehë ma për gjemë të vogël dhe provën e fundit që kam për ju, më keni njotë vetëm anën e mirë edhe pozitive dhe rëmët tani. Zdo kemë pikë më shire si që kam pasur dheri më sëtë. Për disa njerës që më trathuan, kam atë shumë gjera për këta njerës sa që mund të bëj fityren më të zezë, se shpirti që kanë.